السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ترات ندروا على أنا فيجيلية رمضان تي تشرج تكالوني سامالي دا سامير دا تكويتوني كوش يان أتو تسيلت نمسوان نيوك دا بريتويم رمضان بسوي ستجيثا كتو كويتيما ناسيلين تكنا ناتونا Prande edhe ju, derisa në qëndroni në shtëpiti juaj asinënë, uroj që të ndërtoni në radhë të parë kujtime të bukura për fëmijët tuaj. Aqë të bukura sa ata ti marë mali për muajnë e Ramazane që të vije sa më parë dhe që të prijetojnë sa më mirë. Sepse kështu, ata do të mësohen gjithashtu që t'ju shërbejnë fëmijëve të tyre. Është jashtë zakonisht e rëndësishme që përveç obligimeve që ne kryem gjatë muajit të Ramazanit, të bashkohemi dhe të takohemi, jo vetëm në për namazet e teravive, por edhe diku në mes të namazeve për të diskutuar dhe për të reflektuar. Për të reflektuar për muajin, për Zotin, për familje tona, për parë se ku janë motra tjera, që bëjnë ato dhe si do t'ja bëjnë, cila është gjendja e tyre. Nuk është musliman ai i cili nuk interesohet për motrën dhe vllahun e saj. Prandaj uroj që gjatë këtij muaji të interesoni për njëra tjetrën, të shihni cila është gjendja dhe cila është mënyra për ta përmirësuar atë. Të marrim ato mësime të cilat kanë qenë të mira dhe të dobishme dhe të gjejmë mënyra të tjera për të ndërtuar këso lloj mësimesh. Mos harroni, në këto dobime, gratë të nderuara, merrni fëmijët me vete, merrni vajzat e juaja që ato të mësojnë cili është mesazhi, cila është dobia e këtyre dobimeve. Cila është dobija këtyre bisedave, ku përmendet Zoti dhe shikohet mirëqenia juaj. Uroj që ta përjetoni çdo sekond dhe çdo tubim dhe çdo kënaqësi familjare. Allahu ua shpërblet dhe ua bëft një Ramazan të lehtë dhe të pranuar.